Rikthehemi drejt për drejt, ju njohëm pak më parë me lajmin që rreth orës 3 të këtij mëngjesi, një sasi tritoli shpërtheu në një automjet të parkuar në Vlorë, në lagjen Pavarësia. Automjeti tip Audi është në pronësi të 31 vjeçarit Ermal Kasa dhe nga shpërthimi ka patur dëme. Por lidhe me Enrik Mehmetin tani për të mësuar më tepër informacione. Enrik, përshëndetje. Shëndeti, një sasi eksplozivi e vendosur në një automjet tip Audi A6 modeli viteve së fundit, pikërisht në këtë vend që jeni duke parë. Shikoni edhe nga pamjet kraterin, i cili është shkaktuar si pasojë e sasisë së eksplozivit, sasia ka qenë e vendosur pikërisht në pjesën e poshtme të këtij automjeti tip Audi A6 ngjyrë bardhë, cilën e kemi parë edhe në pamje, është vendosur gjatë natës, se paset e banorëve të zonës, është dëgjuar një shpërtim rreth orës 2:30 të mëngjesit të sotëm, pikërisht në lagjen Pavarësia. Si pasojë e shpërtimit, janë shkaktuar dëme materiale të automjetit duke e nxjerrë në një mënyrë jashtë përdorimit dhe... Sa ka qenë sasia, e tritolit, Enrik, dihet deri tani? Mendohet që mund të ketë qenë në rreth 300 gram të katër, sipas burimeve të policisë, nitur edhe nga fakti që shikojmë pjesën e kraterit që është hapur, siç e shikojmë, po ja tregojmë edhe një herë pjesën e mund të them gropës që ka formuar grop në asfalt, po. Dhe është shkaktuar si pasojë e këtij shpërtimi një dëmtim që duket që ka pasur një sasi relativisht të madhe. Shu janë edhe pjesët e mbetura të makinës, vetëm pak minuta më parë është hequr edhe automjeti nga ana e forcave të policisë. Pra, Enrik, duket qartë që ky ka qenë një paralajmërim për 31 vjeçarin, apo jo? Çfarë dihet për të? Do të thoja edhe unë që ishte më saktë një paralajmërim të faktë sipas zbrimit të policisë, ajo që po hetohet është për shkak të punës së tij, punonte në një resort si ekonomist dhe të faktën burimet policisë vinë të ditur se po hetojnë një konflikt, një debat që ka ndodhur para disa ditësh në atë vend, edhe pse vetë 31 vjeçari gjatë marrjes së pyetjes ka deklaruar se nuk ka qenë i pranishëm kur ka ndodhur ky konflikt dhe ka qenë pushim atë ditë ndërsa për sa i përket edhe pistave të tjera, po hetohen edhe konflikte të tjera që ai mund të ketë në qytetin e Elbasanit, pavarësisht se ai ka deklaruar se nuk ka asnjë lloj konflikti, pasi vetë 31 vjeçari automjeti ka qenë i regjistruar në qytetin e Elbasanit. Ky shpërtim, mund të themi këtij automjeti, vjen pas një kohe të gjatë testie në qytetin e Vlorës dhe ka tronditur pjesën e të gjithë, qoftë edhe banorë, por qoftë edhe atyre turistëve të parë që kanë mbritur në qytet pas një zërë pak metra larg Lugomas. Gjithsesi, fatmirësisht dëmet nuk kanë qenë në njerëz, pasi në moment që ka ndodhur ngjarja, vetë edhe pronari i automjetit ka qenë larg, ka qenë në banesën e tij, sipas deklaratave ai kishte pak rreth 1 orë gjysmë që kishte lënë automjetin, si kishte parkuar dhe i kishte shkuar në banesën e tij. Enrik, a është fiksuar ngjarja nga kamerat e sigurisë? Ka është pikërisht është një problem, pasi edhe vendi ku ka ndodhur ngjarja nuk ka kamera sigurie, pasi bizneset janë të pakta, është një zonë e cila është pas pallateve dhe ato pak dyqane që janë të gjitha të mbyllura dhe nuk janë funksionale. Që do thotë që të paktën deri tani nuk ka kamera të zonës, por ndërkohë ka mbledhje dhe kamerave të një perimetri sigurie deri në 2 kilometra në të gjitha kamerat që janë rreth rrotull, të cilat janë duke ruajtuar nga ana e forcave të policisë. E kuptoj. Faleminderit Enrik për informacionin që përcove. Faleminderit dhe juve. Ishte Enrik Mehmeti nga Vlora, tek vendi i ngjarjes, aty ku ka patur një shpërthim të një sasie tritoli automjetit të një 31 vjeçari. Shkëputemi nga transmetimi drejt për drejt, ky është lajmi i fundit.